Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Pas ndarjes nga Big Basta reagon për herë të parë Vesa Luma. Prej kur Big Basta hyri në fermën VIP, shumë nisën të lexonin mes rreshtash, ose më saktë mes mungesës së postimeve nga Vesa Luma një ndarje. E heshtur pa asnjë reagim, pa forca zemër, a dhe thashethemet sigurisht që filluan. Pa ndonjë deklaratë, pa dramë, vetëm një kolazh me foto mes tyre dhe Big Bastës dhe tri fjalë që flasin shumë, i shkruan Vesa. Muzikë, dashuri dhe shoqëri. Dhe kaq mjaftoi që interneti të kuptojë se gjithçka është në vendin e vet.